Sot kam për prezantim një super papafingo me një super verandë. Jemi tek lagja 6 në Durrës, tek ish rajoni. Si shikoni, kjo është papafingo, kjo është pamja, kjo është njëri krah i papafingos, faktikisht ka rreth 250 metra me gjithë verandë, i 111.6 janë vetëm apartamenti brendshëm. Tu lidhet ka ky krahu me një nga dhomat e gjumit. Ka nevojë për restaurim total, pasi nuk është banuar asnjëherë si shtëpi. Pra, futemi direkt tek njëra nga dhomat e gjumit, kjo është dhoma e vogël. Si shikoni, këtu është hyrja në apartament. Kemi një korridor shpërndarës, dhoma e ndenjës. Kjo është dhoma e ndenjës, lidhet me të dy krahët e papafingos. Ky është krahu tjetër. Edhe këtu keni një super pamje për gjithë ato që duan një shtëpi të madhe dhe ta rregullojnë sipas dëshirës. Ky është një super mundësi. Jemi në katin e 8 të një pallati, i cili pritet së shpejti të vendoset ashensori, banjo. Ktu kemi dhe dhomën tjetër gjumit. Prap dalim te pjesa e verandës. Vetëm 110 milion lek, një super mundësi për investim, po ashtu edhe për ato që duan të marrin një shtëpi të madhe për banim. Ju ftoj të vini ta shihni nga afër. Siç ju thash, 110.